Kontrolli i Senatit Amerikan mund të vendoset në Georgia, ndërsa vullnetarët numërojnë fletët e votimit ku diferenca mes Republikanit David Perdue dhe kundërshtarit Demokrat John Ossoff është tepër e ngushtë. It's not just that you're a crook, Senator. Para zgjedhjeve, balanca në Senat ishte 53-47 për Republikanët. Për të marrë kontrollin, Demokratët duhet fitojnë 3 vende nëse Joe Biden i bëhet president dhe 4 vende nëse Donald Trump i rizgjidhet. If Biden is elected, nëse Biden i zgjidhet, ai njihet si dikush që ka punuar për te vjeve partijake gjatë gjithë karrierës së tij. Dhe nëse demokratët kanë një shumicë më të vogël në dhomën e përfaqësuesve, ata do të kërkojnë alat. Pra ekziston një farë shansi që të ketë bashkëpunim dy partijak në rastin e një administrate demokrate me kontroll të ndarë të të dyja dhomave të Kongresit. Good evening, Arizona. Suksesi i ditës së zgjedhjeve për demokratët ishte në Arizona, ku Mark Kelly mposhti republikanen Martha McSally, dhe në Colorado, ku ish guvernatori John Hinkelooper fitoi garën e tij për në Senat. Por republikanët fituan një vend në Senat në Alabama dhe mbajtën avantazhin në disa gara të ngushta, përfshin në Iowa, Maine dhe Karolinën e Jugut, ku aleati i ngushtë i presidentit Trump, senatori Lindsey Graham, mposhti një kundërshtar demokrat të mirë financuar. People like what I'm doing and I'm going to keep doing it. Yeah! Nëse do të jetë Trumpi apo Bideni në shtëpinë e bardhë, kontrolli i Senatit Amerikan do të përcaktojë se çfarë pune do të realizohet në Washington për 2 vitet e ardhshme. Demokratët gjithashtu kishin shpresuar të zgjeronin shumicën e tyre në dhomën e përfaqësuesve. Jam këtu për të dhënë lavdërime demokratëve të dhomës përfaqësuesve dhe kandidatëve tan. Por demokratët në dhomën e përfaqësuesve duket se do të kenë një shumicë më të vogël. Puna në Kongres do të varet shumë nga kush e fiton garën presidenciale, sepse presidenti Trump dhe Nancy Pelosi nuk e kanë parë njëri tjetrin për gati një vit. Ka shumë tension mes tyre. Kështu që mendoj se do të jetë shumë e vështirë për presidentin Trump të realizojë një platformë të re legjislative përmes Kongresit. Për bërja përfundimtare Senatit Amerikan nuk do të dihet deri në janar. Duket se fati i Senatit do të varet nga dy garat në Georgia, ku njëra ka shkuar tashmë në balotazh, dhe duket se edhe tjetra po shkon drejt balotazhit.